like you're feeling wavy. Way too early to be hazy. Start a 10 job cause you're fucking crazy. Yeah, you back in the game and you don't feel ashamed. Always want me at your party. Like me next to a Bacardi. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela e sot po fillojmë vlogun me Kladin që shfrin undët në këtu në aeroportin e Bolonjas. Erdi dita, erdi ora, jemi për Shqipëri. Unë ndihem shumë mirë nga video e fundit që isha cop-cop. Edhe kemi erdhur te puro gusto true Italian. Kur u kthe Leana për Greqi, erdhem këtu e mori një brioche al pistacchio dhe ishte shumë e mirë. U fiksua mua e mora unë autogrill më vonë, por nuk ishte aq e mirë. Mund të them që ma shpifja e autogrilli. Edhe i thash Klajdit, sa të shkojmë do marrësh briochin al pistacchio se më bë fiksim u grill që do paguaj një brioche 5 euro, që ndatë që nuk është 5 euro, po. Mësop. Ke të thosh diçka për të mbrojtur për veten? Qar? Hikën ko ku mbroja veten. Brioche i famshëm. Pistachio. Aha, dua në këtë pikë të them falenderit shumë burit të një ndjekësit që më lirovi vendin edhe arrit atule për burin tim. Edhe për sëri, vendin e dritares Malac, se deri tani të është... Aja është vendi mbreta, ja. Deri tani të është, unë jam mbreti, shi që atë dhëtë bileta ime, lalala, pas taj... E, të hyrë të e E dhe tani, dhe se nuk jelash nga të grindeshe, në mbarë të durit... Nuk është e për te! Të flasë ma... Nuk është e për te! Kontrol automatik me gjonat mira, gjonat bukra këto. Njofte më të fomë shmi në vend, më të mirë në qytet. Klaj diri kërkon aty, ndërko valigje në unë ka marrë. Qa po kërkon në buri dhe? Aty i dalën ato të humbur, ato të haruarat. More ti, more ti. Erdi në mori, më shu e të. Ja i gjeta, ja i gjeta të tyja këto. Te lagja ime nuk ka ndryshuar asgjë. Vazhdon të ketë pata, rosa, pula indiane, pula normale ka aty që nuk para duken. Si ndihesh që erdhëm prapë te Baziku? Kristati si ndihesh? Unë është e reparkur. Oh! Entuziastik. Por si ndihesh që jetë Baziku? Mirë, shumë mirë. Klajdi e urem Bazikun. Te menuja e Bazikut. Apo me lexojm qartazi snack. E te snack ka post bërzoll viçi, burger, chicken fingers, urdhëro. Opo, po, po na ka munguar ushqimi këture. I love it. Spet ka. Dita parë akoma se kemi vajtur në shtëpi, po ikëm në treg, që ta dini ju. E kemi afër me shtëpinë. Afër jo, po afër. Ha, nice. Do të marr guvert elektrike njerëz, që të mund të flen grot natën, nuk e kemi në Tiranë. Më mirë ta marrim tani që kemi pa kohë, edhe ta kemi për çdo herë tjetër që vim. Plus do ikëm në kapshtic nesër, edhe do na duhet edhe aty, besoj që do jetë më ftohtë akoma. E gjetëm këtu 25.000 lekë ishte dopjo, 180 me 150. Casa dolce casa. Shikoni këtu për 4 ditë shikoni ç'a bëhet. Vazhdoni Nacho, vazhdoni. Mirë se na erdhët, o duhet të ndesëm dritë atë. I hapur është kontaktori. Oh, e bëj qash freskët këtu. Shapkat më fashion në botë. Këto shapkat i gjeni vetëm të shpjaka. E, mirë, mirë. O, oh, Eleana. E, lanqove një mod të re, motra. Shofëm situatën këtu jashtë, tani. O, oh, nuk qënë ka që keqë. Kënde pak më... Nejse, nuk qënë ka që keqë. Hello, my beautiful Tirana. E, do shkoni të namini në i suflaqët, tani? Po, suflaqe vegane. Po, vegan suflaqe, edhe një fanta egzotik ju lutem shumë. Sigurisht. Të vishë në Shqipëri, mos marrësh fanta egzotik, është sikur nuk e ardhur në Shqipëri. Në qunat, në sonde. Kush po vjen sonte? Qunat. Nachut. Nachut. Duhet të kërkoj tani të gjej sobat. Një gjë ku mund të kemi. Më tha mami që kishin sjell diçka nga Greqia për ngrofje. E më tha diku te dollapa do jetë. Tani te kush dollap është më bet tjetër. Mira është ajo, po që nuk punon mirë. Tjetra më duket është kjo. Këta ka sjell më duket mbase. Hello, it's me. Tu kemi gjëra të mia të pajës.
këta guvertën, kemi ca mbulesa që nuk e di çfarë janë, edhe një set për tavolinën. Kjo paja ime nuk mbaro ka do njëherë. Tule mund të shlodh reshnat, si thot edhe buri, Zyare te për herët, në orën 4, që që tani jam për super gjumë, të pak të një dy orë të mira do i flede me guvertën elektrike. Pa. Okay, my car is making a weird noise, so... Qa më sallët? Uj, bravo. Po ti, veç ka që ke mbajtur, e burin ti... A, bur qa gentlemeni që qake... Po, letra për banjën, morët? Jo. Po si s'kishte dzadziki? Kush suflaqeri që respekton vetën s'ka dzadziki? Ma më pëlqeve më shumë kjo joti atani. Praktikisht, unë duhet të vija atë ngrotëse nga posh, po dhe ve në darkë, se tani jam e lodhur. Por ta bësh tre herë këtë punë, po. Pra kjo është dopjo o teke? Teke është. E po ku janë dopjot? Ja të shofëm këndej njërë musketë. Ore, s'pas kemi. E gjeta një. Ja. Kjo shkalla nuk është shumë në Terezi. Këte i organin e ka mami me babin që kur isha unë e vogël në Greqi. E mbaj mend nga fotot që e shtronim kur nuk ishin akoma krevat në Greqi mami me babin. E flinim të tre në tokë në një dyshek. Ajo tekja që të dhashtu ishte me i trash. Kështu që dorë flesh më ngrotë ti. Bravo. Kjo është me hol. Bravo. Qa bravo re, duhet të blim një organ për këtu të trash. Njerës ku zonë të më sponsorizoj me një organ. Nese, kemi edhe guverta, po bëm fëtot. Tërko klajti në ka zënë gjumi këtu. Të marrë ditë qka të ambulojtë si gjunaf. Tani e si një princeshe vërtet. A few moments later. Mirë mëngjes, nuk është mëngjes, është darë, nuk e të qëtë. Da. Da, qo, shpirë t'i gruas vetë. Da, kura kime. Leva dje dhe pak shuru për kollën, se nuk donë të më lere hatë. Ah. Mare, disa qokolata të vogla neve. Ma trushe këtu pa editante. Dhe një qokolatë, do. Që jenë ndër këtë? Qokolata. Ku që? Në aeroport i bleva. Pse? Do. Jo. Po për ty i bleva. A, nuk deshe. I bje që duhet të tja 50 euro tani. Po. Po i kërë mërë qokolatën aty. Erdëm prap të baziku, që jemi shumë të lodhur. Ky është afër shtëpisë dhe ka edhe ushqim, kështu që nice. Por ju shtua grupit, new entry. Ndërko hap frigën ton, edhe kemi fanta egzotik. Kjo qërë është? Dhal. E ku shë ka marrë dhal? Për natin tim. Dhe veti dhal, po të s'ke pirë do njërë në jetën të ende? Do pi njësën dhe provaj. Nuk ka për të pirë këtu do ngellet këtë dhalë, do ja qëjmë komshimbe. Se ta dinin e kur i këmë që këtu kemi komshien ton, të ta tijgjen, qarë në ngellet në shime që janë të mbyllore, ja qëjmë që janë gjuna afti hedhëm. Kështu që jam e sigur që këtë dhalë do përfundoj ande, pos dhe ketë ushime të tjera, do jetë një tek pull dhalë. Kështu që të ta tijgje, po e pe këta video ne ishim, ne elam. Edhe kryesoria, jam bë 52-sha, që të nëmbajnë gjallë. Ta e qesen këtu, kush e ka zbrazur, mund ta kishte palosur edhe. Mirë të një futa një frigo, pas ishe shumë punë. Nuk mund e shë edhe të... Ka qishte. Maksimum të dhe. Si ju kam thënë, nuk kemi një lloj në karakter, po më shkoni mua që më zoj një psikopati për të pasturuar shpinë, që nuk është e mirë edhe psikopatia. Eleana është pjesa tjetër, do me thënë e të ketë krimba në shpi, ha më të i bek emra krimbave, nuk e se do pastroj që ti heqë. Jore, do marrë një macet t'i... Do marrë një macet t'i hajtë, se macet hanë krimba. Pritë shukajmë këtë kolin e dytë. A, kaluam nga për 52-sha të monster, që s'kishim fare në shpina duheshe dhe furqe dhe mbësh. Nuk arri të kuptoj, po këto janë rënthet e zinë të lodhjes apo kanë ngelur make-upi. Janë qarta zi rënthet e zinë. Bëra double cleansing. Nice. Shqe.
shqipsia. Se unë jam e bukur, shikoj si mi jam bërë të zeza sot nga poshtë. Nesër që thoni do jetë meet-up, meet and greet që po realizoj me Beautyn. Deri tani isha i qetë, isha okay, thashë kalova një herë te tegu, e di ndjesinë, e di çfarë ndodh. Tani që po afrohet ora, fillon sikleti, stresi, ankthi. Ti jemi të sinqertë, ose të paktën unë si e shoh unë ose si e ndjej unë, nuk është për të gjithë një lloj, nuk po flas për të gjithë, po flas për eksperiencën time. Gjithmonë kam frikë që do shkoj atje dhe nuk do jetë asnjë. Nuk besoj që ka njëri që nuk e ka këtë sikletë, thotë po boj po vajta nuk vjen asnjëri, edhe do ngjelem aty vetë. Edhe te tegu që vetëm vet nuk gjela, biles ishte shumë tepër nga ajo që imagjinoja. Para se të shkonim, thosha boboj, po do jem un aty, e kemi organizuar gjithë këtë gjë dhe ishte mami që më thoshte mos ikim era, do vë muzikë, do kërcejmë në mes të tegut vetë neve si familje. Përderdhi me vonesa jo. Prandaj erdhi me vonesa thahet, lere. Edhe për nesër është një tajë fillon sikleti, stresi. Sa i po vajt aty nesër, do jem shumë okay, do më kanë. Do jem e lumtur. Po deri në atë moment ekziston kjo gjë, do të jem e sinqert me ju, më besoni nuk është kollaj ta pranosh që e ndjen këtë gjë brenda vetes, po kjo është realiteti. Oh! Edhe update për gishtin tim të madh. Që ka infeksion. Po kalon me kremin që më dha doktora e familjes, po e dini çfarë vurare. Nuk më rritet ai thori. Janë rritur të gjithë anët e tjera dhe ai thori nuk është rritur fare. Pa ora ka vajtur 12, nesër është një ditë e madhe sepse mbasi të mbaroi eventi. Neve nuk dalohemi, ne kemi rritur për 4 ditë e në 4 ditë do bëjmë çfarë bëjmë gjithë vitin që jemi larg. Momentin që do mbaroi eventi, ne do jemi gati, do nisemi për kapshtic. Do shikoni nesër çfarë do bëjmë faktikisht, por surprise, ai është nuk do ta vesh në titullin, eh? Do e vë. E, nuk është surpriz. Trandelin, moj trandelin. O, moj e mira, në një sytë me tipa. Dua t'i kërkoj falje publike komshimve të mi, po njerë në vit që vim të naturojnë. Ata të dy vajtën të flenë, edhe unë jam vetë. Edhe duhet bejetit. Dua pak support, shkoni bërni të gjithë subscribe të kanali. Jo, shakam. Mëngjes nga detu. Syze, ti kam vënë si ato të rrezikshme. Se thjesht nga poshtë më çef rathet e mi të zin, kaq. Kla, shkojmë këndet të marrim një mol tot, se pastaj s'do kem kohë të ha. E di kam një të marr këtë. Këtë do marr. Merr këtë. Rrugëve duke në Grand Mall të si Nacho Tirone. Na, na, na. Si e një? Mos në ndirë është ati. Pa me hake. Na postoj në YouTube. Bajt, po e bane kafe në keqe. Për shëndes babin tim nga vendi veti preferuar në Tiran, nga Lulishtja. Babi, nderojme dhe ne vim këtu kursi e ti që të në ndamë mali. E tani ikëm të dentistja të vemë në fund telat e brendshme. Do kesh frikë, do kesh frikë. Shif, që kanë këtë, shif. S'kam frikë, kam rebere, njo. Do të heshin gjithë dhamë një nga njëtë të vim prapë. Ti duhet të veshin dhamë të lërë. Danë, mbaroj edhe kjo punë. E kanë të edhe në të. Nuk e shikoni, nejse, nuk është me dhimbje këtë teli, është fantastik, thjesht tani ndjej sikur kam dopjo dhem, ke dijet se kam riber. Po ja u tregoj edhe njerë ju për maskerinat, kjo është Keol Dent. E kam dhem këtë drejta. A, do beje klajdi maskerina njerës. Që i ka thënë doktori vetë fizioterapistit ata, po. Që natën kur fle, më banë të shtrunguara dhembët, edhe që ndodhë me ata? Mi disi do t'i inflamacionën shqipë, për muskli, cervikale, kam probleme. Infekt ka probleme këtu, i dhem kjo pjesa këtu edhe ndikon kjo. E i tha që ekzistojnë ca maskerina që i vënë edhe të ndihmojnë. Haj tani shiko çka bën shkenca. Ku i dim ne këto gjërat kështu të reja, këto gjërat teknologjike. Ku i dim ne pleqt? Po ja që ekzistojnë. Bajt quhet kjo. Erdhi Klajdi me mua tani, pyeti gocat, the gocat po patjetër mund ta bëjmë, morën masat, të mbesh edhe ti maskerina xhi. Ja të shohim po Eshelana këtu. E shiko këtu. Shiko këtu çfarë. Edhe me kafe të mbaneni. Lutem shumë. Je numri 1. Të që kemi, e kemi. Do flej gjumë. Oh, hore atë atje. Vendosa të bëj edhe një krefje, jo krefje, prerje, pak ndryshe. E tani unë kam besim te Eni, se nuk më ka bërë diçka keq, po shpresoj dhe Zoti të më jap fatin të më shkoj me fytyrën tim ajo që do bëj. Shkoj që ç'kem të. Oh, Zot, jepi, nuk dua të shoh. Gjurma e gërçara si ta bën ding ding. Jo, po ti më bëre edhe në behar, më kush më bëre pak të shkurtër ato vet. Më bëre vet. Shumë pak. Po më bëre shumë pak. Po unë dashurova të thash, më pëlqeva shumë pastaj si dolën.
Plus më rritën shumë sa herë mi pret ti. Nuk para besoj, e më duken si muhabete plaka shumë to. Por sa herë mi pret flokët, flokët e mi arriten. Se me ka thënë shumë gollca. Po doni të rriten flokët, mos më shikoni kështu, jam njerëz serioz, mos më shikoni kështu. Hajdeni te jemi. Not sponsored. Do thoni tani që bëra sponsorizime dhe. Jo, jo. Se vitet që çdo gjë ke paguar. Dhe pak po bëjmë kaçorelka tani. Nuk ka ndryshim të madh floku, pak shkallëzim bërë, më bëra këto kartë në banks, më merret fryma. Jam duke ikur me vrap në shtëpi të ndrohem, e tani do ikim te Xhena të lyhemi. Duhet jem në orën 1 te Xhena, edhe unë jetoj te fresku, edhe Xhena s'ka fare lidhje me freskun, kështu që u shpresoj se t'ja dal. Bluzën që kisha marrë te Zara, këto janë pantallonat shkurtra lëkure Levi's, edhe më në fund do inauguroj çizmet që mora te Primark, vetëm për 23 euro. And I'm ready, kaq thjesht. Kam marrë valizhet gati Elena me Clyde-in, edhe nuk e di ku janë aksesoret e mia, të tipit vathët e këto, por nice. Po del dielli, të na mbaj pak mirë kjo kohë. Si jeni? Ciao. Ciao. Mbet qefi që ju takova. Shumë faleminderit juve goca. Sa të mira që janë gocat që na takojnë në rrugën e ndalojnë. Burim duket si bad boy. Garip style. Shoferi ditës. Ai, the Mark Knight. Ah, shoferi zemrës. Arrita me 6 minuta vonesë sepse trafiku i Tiranës. Ju shtyr diçka dhe nuk bëhet në Zoom. Si e lekro. Të lumë goja se në të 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 lumë goja. Ma je Victoria Secret Model, of course jem. Që ka në të më shumë se unë? A, prisin se këtu të Gjena, ka dritë fantastike. Me outfit? Ha? Ha? Ika. Jam këtu tani me gocën që ka beauty-in, me Lorin. Jam e me Sara 20 vjeç, i pyeta, po duan të dalën te kamera, kështu troç shumë abeti, edhe nuk duan të dalën se nuk janë lyer shumë edhe njërën tjetrën. Por unë po ju jap update-in, mora të haj një sallat nga ato që nuk duhet të ha, ka edhe grana si për qam alergjike. Për kjo ditë do shkoj super mirë. Edhe tani shkojmë tek beauty-in. See clear through the smoke you created. I feel my feet on the ground and I'm shaking. How am I supposed to save the situation? Dole dhe unë që thoni, të marrë një frym, tu me burakin. Erdhët kaj shumë nga ju, ishte shumë gjë e bukur. Ne jemi akoma këtu se disa goca më thanë që mbarojnë vone dhe mund të vinë pak më vone dhe dua të jem këtu në rast që vinë, në rast që kanë mundësi të vinë. Pastaj nisemi për kafshi. Çukës. Sa të bukur të oces kam treguar te ky vlogu im, sa të bukur të ka bërë Eni. Si po ja kalon? Mirë, mirë. Kova nisën, e shumë awkward kjo situata e di që nuk shef as veten tënde, po desha të them njerëzve që të ndjet këtë TikTok-u, e më pëlqen shumë ajo që bën. Faleminderit shumë mirë. Jeni motrushka. Po. Keni diferencë madhe juve. Po. Keni si neve të dyja. Kam erdhur këtu te backstage i dyqanit, që t'ju tregoj pak çfarë zgjodhona. E di është e çuditshme të flasësh me një kamerë e di. Ka sjell edhe La Roche-Posay. Por unë zgjodha skin tegrën, atë që kisha amfibian këtë blun, më mbarovi, se kam edhe ata me BHA, BHA quhet, BHA quhet, nëse BHA e themi neve nga kapshtica. E ata e kam akoma, sa ata me BHA njerëz se ju bën eksfolim, nuk mund ta përdorni mëngjes darkë çdo ditë javës. Unë e përdor 2 ditë javës. Po për përdita këta është shumë i butë, po merr geri. Okej, okay, geri. Është shumë i butë edhe e mora. Vitamin C. Se vitamin C, retinal, sepse retinal biles herën e parë kisha marrë atë me 0.5%, kjo është me 10%, sepse u mësua lëkura. Altruist, krem diell, çfarë të them? Një toner, kishte sjell toner, po dua ta provoj e pastaj t'ju them. Edhe çfarë tjetër kishte sjell? Beauty gjeni tangle teaser. Un kam tangle teaserin e madh në shtëpi. Kam edhe të voglin për udhëtimet e mia, me ata kam erdhur këtu, e thash të marr një të ri, të zhjetëruar ai tjetri që kam i madh. Po, erdha, po, erdha. Ora 11:30 edhe neve arritëm në kapshtic. Nuk kam bërë kur rrugën Elbasan kapshtic brenda 2 orëve. Njerëz se kemi bërë për 2 orë pa 5 minuta. Pa shkelje ligjore. Nuk shkelëm asnjë ligj, jo. Eca vash. Jo, eca vash. Eca shumë avash. Shumë avash. Duhet ta kisha pa për gjithmonë. Prenjas po gradec, për mua zona më e keqe aty dua të nxjerr gjithmonë zorët, edhe sot. Si ndiheni? Skena më e bukur Eliana. Si ndiheni aty mbrapa? Mirë. Mirë, bëjt qef, relax. Bravo. Clean, ti në përgjithësi e mirë tani? Super. Prito. Jo kjo, këtu
këtu ku do jetë makina. Jam e sigur që shpia e vetme në kapshtic që ka drita për kryshlindjes bukurimi është kjo e gjyshër vetëmi. Kënde me Chelsea si për të dera e nuk mund të hapëm me Chelsea, imagjinoni. A te po bën Eliana po i merë? O nana, jemi të dera, hajde na i hapë. Po, ja, ja, su gjyshi. Mbre, më gjyshi. Ja, urdhëro. Gjyshi, ne la makinën aty të ijë. Shumë mirë. Mënyra me efikace për të ngrohur është soba e tyre. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mos më afro shumë se... Jemi si ylla ne në të familjes. Të lutem shumë. Jemi ngritur nga gjumi. Doli edhe një e papritur dje. Ska erdhur edhe Tezia nga Athinë. Ku është Tezia? Kasu Deze! Mëngjes! Këto lulkat me solën gocat dje, e mi tapi, edhe janë gjëja me bukur që ekziston në botë. Më zbukuruan mëngjesin, se nuk u kthem dje fare në shtëpi. Pat, sa mbaruam që aty, unë isem për kënde. Kështu që ishin në makinë me ne dhe tani janë këtu më zbukurojnë ditën. Po bën shumë ftohtë në kafshëtitë. Shumë ftohtë. Okej, okay, erdhëm këtu, po pse erdhëm këtu? Nuk ju kam thënë asgjë, nuk kam arritur t'ju flas. Jemi shumë të lodhur, më besoni. Kontaktovi një gocë që quhet Angela një ditë. Më dërgovi një story e më tha Angela, "Ke mundësi ta shpërndash që ta shohin sa më shumë njerëz." E lexova storyn, mundoheshin këto gocat, janë katër shoqe, të mblidhnin dhurata për 27 fëmijët që janë në shkollën e Visho Cicës. Edhe çdo njeri mund të zgjidhte një nxënës, edhe t'i bënte një pakumë dhurata, me gjëra të vogla për fëmijët që të gëzojnë. Lexova që ishte për këtu, ka vajtur këtu në shkollë mami Teze të shkollës Visho Cicës. Shkonin me dëbor, më thoshin, në mes të ftohtit, edhe në përgjithësi nuk e di po e dinë edhe gjyshim ka pasur mësues për shumë vite këtu kapshtic, edhe e dim gjendjen e fëmijëve në përgjithësi në këto zonat, e disa fëmijëve jo e të gjithëve. E diskutuam pak me Kletin e menduam pse mos i blejmë ne të gjitha dhuratat e të çojmë. Nuk është diçka e madhe, e di, nuk po them që do shpëtoj jetën e dikujt, po sikur edhe gjysmë buzëqeshje t'ia falësh fëmijëve në këtë periudhë festive është diçka shumë e bukur, mendoj. Plus është diçka që nuk kam bërë donjëherë, nuk ka rastisur ta bëj donjëherë, nuk më është dhënë mundësia ta bëj donjëherë, ndërsa këto vitet e fundit po punoj, e dini, po punoj mburë grua. Patjetër të pasur nuk jemi, lekun e madh nuk e kemi, se sa më shumë të kisha aq më shumë do ipja, por në bazë të mundësive të mia tona, po mundohemi të bëjmë diçka të bukur, diçka që do na mbush zemrën, se këtë bën për fëmijët, po e bën edhe për veten. Besoj që çdo njeri që bën bamirësi nuk e di ndjenjën, se kam bërë, po besoj që është një njeri i lumtur, një njeri i mbushur pastaj. Realisht faleminderit e ju që më ndiqni, edhe më jepni punë, edhe kështu mundem sado pak nga ajo që më jepni juve, ta kthej. Je për kafe? Jam për kafe, sepse po mordif. Shapkat janë gjëja më e bukur që ekziston në kapshtic. Er petullash. E petëlla, spinaci këtu po lahet për byrek. Ta bëj Tezia për mbesën. Are thia, are thia, rofsh. Këtu është zemë brumje, këtu... Venera pra për mbesën. Po, petëlla. Do ma hik petëlla nga këto petëlla. A, i ke bërë në formë zemre këta për mua. Ja, shura tisa. Ape dritare dhe ape dhe këtë. Tani, mua beti duke ngrem petullat e mëngjesit sot ishte. Gruaja e mirë bën burin e mirë, apo buri mirë bën gruan e mirë? Votoni, që thoni juve? Unë mendoj që gruaja duhet të jetë e mirë për vete, buri për vete, jo të bëjë njëri tjetrin. Gruaja e mirë bën petullat e ja. Gruaja e mirë bën... Nana sot, gruaja e mirë bën burin e mirë, gjithë që luani sot, gruaja e mirë bën petullat mirë. Ndërsa unë them që gruaja e mirë blen të zara. Që që të njeri e ka ndryshe. Gruaja e zara të lati, gruaja e keqe të heq petlo. Mos të raft në derbur. Mua ma shpif, po ja u të regoj juve, mos ju këtë marë mali të shikoni. A është pasturma? Pasturma është, ashtu që është? Pasturma, ma shpifët, po ka njerës që i pëlqenë kjo gjaja. Të lumë shindo që katë baba. Therofshë, Ah, tu bëfshin mirë e kufsho. Kërë me nachot bilisht për kafe, që unë nuk e piturken, këshu që të ma hapen sytë në dit një ekspresio. Filovi edhe pak shi tani, këshu si imët, si shi dëbora është. Kafe në dini, ku e pini bilisht juve? Okej, nuk do pi kafe me nachot, sepse gocat kanë arritur nga Korça, në bilisht, nuk e di ku janë fiks, po prese mesaj, të pashtu ti marun me makinë. Që është kjo? Apo se shfugon kjo, nuk quet fugon kjo, jo. Fugon malërash. Aja shfugon malërash, okej, ja, nuk është hej. Gocat erdhen, jam bushëm në në shpim plot këtu, edhe gjarat erdhen këtu, e fillojnë paketimet njërës shpet. Paka shumë që të kuptoni qërë kemi ven Lodra, këto janë për fëmi kopshi. Kemi ven një fletore, vizatimi. Keni në mend që janë 4 vjeç këtë quni për shambull. Kemi ven këto, si quen këto?
si quen këto? Motra ime u zhua tani në orën 10 e ca. Jo, po, thjesht unë u zhua veç parti më the fligju motra që ne ikim për kafe. Edhe erdha. Edhe unë çfarë tani? Po, shpirti motrës, po, vazhdo, vazhdo, po. Do vëmë edhe patatina edhe nga një molto brenda. Edhe nga një mitke. Edhe një mitke. Kanë edhe dorashkat, po se bën shumë ftohtë këtu ja u thash. Edhe këto hyn shumë në punë. Vajtën gocat i bleva në korç këto gjëra, domethënë u morën gocat me të gjithë këta pjesën, erdhën deri këtu sot i sollën të gjitha gocat. Se u s'kisha fare kohë ta bëj. Clarisa Foxa Vajs, kem thia për flasë una, në telefon me tese, të themi ja su thia, e morim, ja su dhia. Diçka kemi bërë lemë që pëngatrojmë, do fillojmë duke numëruar. 1, 2, 3, 4, 5... Barolla e klisti mu ka i hoqe. Po shkojmë në shkollë me pak vonesë, për vonisemi. Ta janë krushit! Opa, krushja! Kur të vëmë në makinë, në uranë një kërë. Jo të shtu, kur sa shëtë kamera shtu. Vete edhe njerën në zonës këtu, të na qojtë shkolla direkt. Struck down in the middle of it, I built up something to destroy. I dried out in a summer that I didn't know what I was waiting for. Asleep into my very soul. Lumë shindot që ka të nëna. Faleminderit. Kjo është me shumë pejtë, ka jo me dy. Është byrek jo lakror. Byrek. Me spinaq, me djath. Me djath, po, po, edhe kërnacka. Lumë ti o baba që e ke në shtëpi, edhe ti gatuan gjithmonë. Mjerë ti o burë që more mua për nuse. Jam me fatë edhe unë që të more. Me që kam nenën, që të gatuan e ty. Jo, jo, e mirë, e mirë. Rofsh, rofsh. Jo, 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 klinti jo. Mamë mirë. Lakror, qa the tani? Jo, gjyshe, jo. Se kemi ke, e kemi ketër për mjekësi tani. Jo, jo, është gjyshi që i bën këto, jo gjyshja. Po. Udhrën e udhëllën, gjyshi. I ka, i ka i. Njëre sekreti i përjetësish nga gjyshi i meshtë. E ditë gotë karaki në ditë? A, sa? Jo, djetë. Ejs, tre. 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 Hudhërën e mëngjesa, ta përzinë kështu direkt që po të duhet e ta afroj dikush të vdes, po ju afruat, direkt hudhërën. E tani, kote fundit, thot nënda, ka shtuar edhe hudhërën. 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 Hudhërën e pinë në darë, ki që të zërë gjumi. Aaa, në darë, po nuk ju se në gjumi, futja në një gotë kuthull, o, top, pasaj, si qingja. Jo, i gotë, ja. A, ja shumë. Një lugë, kuthull. Një lugë. Të tretër me lugën. Kafe mjaltë. Këtë me pyth una, po tre dopi raki nuk banë në punë për gjumin, jo? Ja. Jo, jo. Jo, jo, a, to. Po s'pidi uthullën, e ka uthullën atë për gjumin. Pëse? Nuk baj men që thash në mëngjes. Ka me nenen që po ben grr-grr tani drurin aty të ndezi. Kush nga ju don të ndimoj, edhe nuk di mënyrën, unë ja u sugjeroj gocat, i njofe nga afër. Janë goca që po bëjnë diçka me zemër, e mundojnë të ndimojnë edhe sikur vete me veshje, me ushqime, me robë. E thash veshje, roba, jam e lodhur, më falni. Do ja u lek këtu Instagramin e gocave, edhe po njifni familje që janë në nevoj, mundeni i thuani që këto familje të njofëm janë në nevoj, po rastisi të kalojnë nga ato zonat që jeni ju mund të ndimojnë, sepse momentalisht janë të fokusuara te pjesa kënde e korçës, devollit, e fshatrave. Kur erdhën gocat më kishin sjell, na kishin sjell bashkë me Klajdin disa dhurata, cila dua t'i hap tani me juve. Kjo është për Angelën, enjoy your coffee për Klajdin.
Kam bën filxhanka. Ah, ja ti është jeshil. Janë fiks për on e kreshlindjeve të vitit të ri. Shumë faleminderit goca. Edhe diçka tjetër, janë këto dy byzylyket, sepse si ju thash, shoqata që kanë krijuar gocat quhet buzqeshja jote. Nuk do a kishim arritur ta realizonim kështu po mos ishin gocat. Rova vend se janë të vetë shumë zhurmë, erdha këtu ku jam vetë dhe mundem t'ju flas. Do ju le këtu. Si ju thash, nuk ndruam jetën asnjërujt, nuk bërëm asgjë të madhe. Bërëm aq sa kishim mundësi, u munduam të vëmë disa gjëra të vogla që mund t'i gëzonin, lodra, si ju thon çorapka, shalli, kapuça, mjete shkollore, fletore. Djesia t'i japësh është shumë e bukur se sa jo të marrësh. Jam shumë krenare edhe për gocat e shoqatës, për atë që bëjnë, se kam filluar vetë, kam filluar në periudhën e karantinës, si më than. Gocat studiojnë, punojnë, e mundojnë të bëjnë edhe këtë pjesë. Unë mallëngjem shumë se nuk mundem t'ju sqaroj se sa e veçantë ishte për mua kjo që bërëm sot. Mjet janë gjëra më pastër që ekziston në këtë botë. Është shumë e bukur ti shohësh të gëzojnë, të hapin dhuratat, shikonin çaketica të doli ty. Kishim organizuar edhe atë mini pjesë esën që kanë diçka të vogël të hajnë, vurmë edhe pak muzikë. Është një pjesë akoma më afër me mua si u thas sepse në Vishocic ka bërë shkollën edhe mami. Detyruri më sikur edhe këta fëmijë do jenë dikur prindrit e dikujt tjetër. Edhe po të kishin nevojë, shpresojmë të kemi ndihmuar, të paktën nga ana psikologjisë. Njerëzit nuk kanë një jetë shumë të mirë ose një jetë kollaj. Periudha festave është akoma më depresive, ku të gjithë shpërndajnë dhurata, të gjithë mbushin tavolinën, e mbasi dikush nuk ka mundësinë ta bëjë këtë gjë. E të qenë 5 minuta. Mami, faleminderit që na ke bërë kaq të ndjeshme, bravo. Ja ke dalni. Por që disa gjëra kuptojnë që ty realisht nuk të ka munguar asgjë. Ka njerëz që kanë munguar gjërat bazike, si ushqimi në tavolinë apo veshja, apo edhe shoqëria, apo edhe dashuria, apo gjërat më bazike. Kështu që jemi mirë, ne që jemi mirë, edhe nuk na mungon gjë, sado pak të kemi le ta japim. Nuk është nevoja të keni miliona ose shumë lekë që të gëzoni dikë. Sa më shumë flas, aq më shumë mërzit. Po mos thuaj vetëm gocat ti. Nuk ishin vetëm gocat. Nuk ishin vetëm gocat. Ishte dhe Aleksi që ishte pjesë e grupit e na ka bërë përshtypje shumë të madhe të gjithëve. Ishte si njeri, ajo që thon njeri pastër, njeri mirë. Edhe pse është çon shqiptar, nuk po i them këtë për ndonjë gjë, po e dini të gjithë ju si janë çonat shqiptar. Nuk po them të gjithë, nuk janë në një thes. Po shumica e kanë atë maskilizmin e burrnin edhe që un jam burrë, burri është burë, piraki. Aleksi edhe me që nuk në ndimovi sot. Në mbaruan gotat, vajti blevi gota. Sa erdi i tham, në kam mbaruar Amita, vajti blevi edhe Amitën. Pastruam neve pastaj shkollën sepse dihet vajtëm bërëm atyru muj ushqimet, pjatat të gjitha munduam të pastrojnë të edhem plerat. Ishte i vetmi të shumë që ndente aty me ne që të pastroj. Edhe thash edhe unë t'i gjem një nuset mirë, po kishte njerëz, kështu që... Ndërko kam bërë këtu jinxet me kafe, tani kur të derdhet kafja merlik... Diçka të këtilë si kur t'i gjova. Ja edhe fotot të shpje në anës i babajt. Kjo foto është nga fejesa jonë me Klajdin. Ato të fundit, së më fundit. Ma mbaj gjyshe mirë. Pjesë me ju përëm dhe. Ata një mos... Së këtës mos bjerë. Mirupafshim. E kjo është gjithmonë skena që lëm vetë kë i shohim nga pasqyra. Kur e mbaj mend veten time të vogël drejt që ta haj. Mami para që qante, babi që nuk ishte çfarë ti thosh, dhe se prindrit po lindte mbrapa, çfarë mund ti thuash? Edhe nuk ka ndryshuar asgjë. Çdo vit edhe më keq bëhet, nuk bëhet kur më kollaj. Pastaj ta hana jo rutina, edhe harrohet dhimbja, po. Barabart një copë këtë vogël e lëm këtu. Një copë në Greqi e ndajmë copë gjithmonë. U kthevam në shtëpi, plot me dhurat ka që dje, që kanë erdhur deri në kapshtic me ne, e tani u rikthyer në Tiranë. Gjitha këto dhuratat janë gjëra që më sollët ju dje tek beauty. Realisht nuk është nevoja të na blini dhurata, faleminderit shumë të gjithë ju që na blini, por nuk është nevoja. Me zor kam pritur që t'i hapo, nuk dilte koha. Gjërat e thjeshta që ju e dini që unë i urej, çokoladat, mos këto Ferrero, si dua fare. Kemi edhe këta dhuratë kënë këtu të shofë, po kanë shkruar diçka po. Presents for the best YouTubers, Nida. Faleminderit, Nida. Edhe për Lushkon dhuratë. Është për një qafë, një qafore quhet. Quhet qafore? Wow. Okej, okay, super. Një për mua, një për Klajdin, Christmas Edition. Edhe scrunchies, shumë faleminderit, Nida, nga zemra. Ah!
Da, është që ja ka letër. Dhurat për Milën nga Daniela dhe Denada. Edhe kjo nuk është dhurat e thjesht këte, e ka thurur vetë mami tyre për Milën. Edhe më tha nuk e di po i bëm, provoje, po shumë faleminderit që është e bërë në dorë kjo gjë, kështu që këtu është dedikuar kohë. Një kutitë të thjesht më të madhe se kokën time, vetëm me çokoladë brenda. Jam e sigurt që jam vetëm për mua, s'ka asnjë lloj dedikimi për Klajdin edhe Leanën këtu. Kto fatikisht sa Klajd janë për ty. Mos e tregoj Anxhës, un thjesht i mbështet atë. Jo, por çysh jo. Jo, më kanë dhënë në dorë. Përshëndetje. Paketimi është shumë i bukur, e gjitha glitter, e thot hey, I'm so happy to meet you, love you. Edhe është Instagrami i gocës që ka një fan page Angela per Albiona, për ne të dyja. Kështu që shumë faleminderit që ke gjetur kohë të vishte na takoshe nga afër. Më duket e kisha parë te storyt që na i kishte krijuar. Jan korniza, Elana është edhe për ty. Ka krijuar korniza me fotot tona. Edhe kjo me fotot tona, shumë faleminderit. E ka vënë brenda dhurat edhe për Lushen. Për Lushka qenin më të mirë në botë. Faleminderit. Vazhdojmë te paketimi, jam e lodhur mos ma vini re. Do filloj me letrën me që se i gjeta. Që ka edhe sticker me Christmas tree. Ka një der, ka një der. Our favorite youtuber kjo është nga Nela. Ha, qëra është? Ajo që e ndezë dhe... Ra, pish kuran, unë jam një dhurat unike. Shumë ide e bukur marketingu. Kjo kushdo që e ka krijuar, nuk e di. Shiko qëra është? Një vazo me Frida Kahlo. Janë dhuratat më të bukura që ka marrë. Edhe një dhurat këtë tjetër. Besoj që është Keltra, edhe nuk po gaboj mund, por po është Keltra, është herë e parë që e dëgjoj si emër, kështu që është një emër realisht shumë unik. Oh, pash një mini Nutella. Kemi produkte make-up nga Revolution. Edhe një byzylyk ngjyrë gold. Kto ishin të gjitha për sot, ne vedorim pak. Mund të porosisim ndonjë pice e pastaj gjumë. Mirë mëngjes nga dita e fundit këtu në Tiranë. Woke up like this sot, not at all. Vajta te eni, se desha të më rrugullon të pak flokët. Edhe më lyevi edhe pak. Nuk i kam bërë kur syt këshu. Më thoni po ju pëlqen. Edhe sa u ktheva në shtëpi. Sot programi është pak më i qetë se herat e tjera, shoqur zotit. Duam të bëjmë xhiro, dua idealisht ik te qendra e Tiranës të shoh si e kanë zbukuruar. Po Elena me Klajdin tani kanë vajtur për kafe, po pres të vin ata e pastaj do shohim. Dua të ik pak edhe te Ada Herbs, se dua të marr shampo, ta kem rezervë, se kismet zotit nuk e dihet kur rivim këtu në Tiranë. A pa që është kjo goca kështu? O, mirë se na erdhët. Hymë të një video, dalim të i tjetër. Po. Jemi bak kështu. Jemi bak kështu! Mirë kapja. Mirë shumë. E pifa, tuk arikuat. Jeni në Terezi. Tani që po vishak pucët, e din qarë kam haruar t'ju të regoj. Që mora një balans të reja. Po, mirë, okej, okay, arova fare, që rend kënde rendande, prisin t'ja të regoj. Arim pa fund pyetje për këto një balans. Unë për veti mora tek Jolie Brands, që kishi marrë në gusht edhe Jordan. E keni parë që vetëm këto vesh, që janë gjëja me rehatshme në botë, nuk kam veshur atlete me të rehatshme. Edhe te koleksioni i ri kishin nxjerrë edhe këtë ngjyrën këtu, që shkon me të gjitha njuc, me të gjitha ngjyrat neutrale, ato të tokës, me kafen. Thash, do kem këta për ato outfitet, edhe këto do i kem për outfitet më të ftohta. Kështu që tek Jolie Brands mund t'i gjeni, kishte edhe këtë ngjyrën që kam unë edhe ngjyrat të tjera. I love them, base nuk do kem vend në valigje të fus, por nuk më intereson fare, because I really love them. Këtu te lagja ime ka edhe kshu, peliqe. Jam e kurioze ta di sa kushtojnë këto peliqet këtu. Kështë ta di, që të kuptoj. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night. Shikoni sa bukur e kanë bërë gota. Shtyje, shtyje. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Nësish të rrë për shampot, shishe në kam e dini, kështu që unë dë marrë vetëm refilin, ndimoj me dhe ambientin, edhe në zinë më kolloj në valigjet, se nuk pëshona i shumë. Edhe pastaj, po mendoj t'i blej dhe mamit diçka të vogël. Tu, është një set që i gjeni edhe me ofert në këta periudhë, kështu që po keni të bani dhurata, është ideja me e mirë. Edhe këtu kemi nightly bliss që e kam edhe unë, duat t'ja marrë edhe mamit. Paka gjë si kur është bërë apostafat për këta periudhën tani, edhe pse gjatë gjithë viti është kështu paka gjë nightly bliss. Kemi edhe një face serum regenerator.
qëndrues, sepse mami si vjet bëhet 50 vjeç ka nevojë. Cleansing milk, ga double cleansing është i preferuari im. Ka edhe krem fytyre anti-aging. Në ndryshim me Nightly Bliss, këtë mund ta vendosim edhe në mëngjes edhe në dark. Edhe këtu kemi maskën e fytyrës, atë që përdore unë. Këtë këtu e keni parë në një video, kështu që pse jo t'ja marr edhe mamit. Ka edhe shumë sete të tjera pafund gato që mund të zgjidhni. Dua t'ju sugjeroj edhe parfumin e flokëve si dhuratë. Paskën edhe body cream. Shif këtu, nuk e dija që kishin edhe body cream. Shiu edhe ulëm e këmija bistrom duket quhet. Ta hajmë diçka Celana s'ka ngrënë që në mëngjes, unë kisha ngrënë një mol to një tost. Nice. Çka ka guacamole. Buri këtu mori spagheti me pesto. Faleminderit. Ja ta provoj o njerëz këtë sallatën. Duket që të pëlqeni shumë. Ja, shumë mirë se të desha diçka më të re, një sallatë. Shumë të pafsha gjithmonë, shikoni çka më ka arritur mua. Special edition nga Mitje. Dollëm dit, u kthevëm nat. Ta hapëm pakot e më tje. Oh, këto janë tuaja. Urimi në detaj. Është sikur të vim pako tamam si nga jashtë shtetit, edhe paketimi nuk është një çeskë çat jetë. Ne veshëm kryesisht vetëm tuta. Ai keni parë. Tutat që gjeni tek sajti jam i tje, janë unisex. Okej. Okay. Kështu që mori Klajdi një pal kafe. Që edhe un këto desha po thash hajde. Ja le burit se Klajdi e ka bezi të vishim i maçi maçi. Janë të qendisura. Materiali brenda e shikoni sa i ngrohtë është. E patjetër kemi sipër edhe felpën me kapu. Është shumë e bukur sepse shkruajnë I'm nicer when I like my outfit. Zgjodhi edhe Leana një, po këtë do i shikoni te vlog mas e Leanas. Shikojni tani këtë ngjyrën. E gjitha është e qendisur, kështu që ti lan than, kjo nuk prishet kur. E biles kisha marr një pal këtë ngjyrë, një pal tuta nga nai kur e kisha gjetur të lira. Edhe desha ti bëj set se uni vesh një lloj lart të poshtë, por nuk ja gjeja bluzën, ishte sold out. Nuk e vesha kur atë setin tim beige të nai kur që mu fiksua. Edhe ja e kam akoma më të bukur. Edhe këto kanë etiketën, që ju lexova çfarë të Klajdit. Edhe Alda më ka vënë edhe diçka tjetër. Më ka vënë edhe një set tjetër që është ngjyrë anthraki, antracite, grierët. Shumë e bukur. Kjo koleksioni quhet Le Sport. Faleminderit nga zemra, sepse tutat për mua nuk janë asnjëherë të mjaftueshme. Prit. Çfarë? Po. E çave. Buri, si ka mundësi edhe kur vim tu rin e kontrollon statistika analytics, do me thënë Itali kontrollon të mijat këtu të Eleanës. Tani, më baj punën e menagerit. Si ndihesh që ke menager pa e kërkuar? Jo për të një gjëhet, se po ti ishte falas është mirë, po kjo do të kërkoj për qindje. Ashtë e sigur do me thënë. Më ka dhënë edhe hala qaj mali, edhe këshu si është paketuar duket si drogë. Mund të nëndaloj në dogan, e të thonë që janë këto gjërat që mirëni. Po, ekziston qaj deti. Të shkruan qaj mali. Ja, mami që popes. Nuk më nxejnë asë gjysë më të gjarë. Të tipit nuk më nxejnë. Dhe të shofëm që më ka sjellë nota nga nga... Po mirë, unë i thash më sjellë qokon. Me që grinë Klajdi herën e parë kësaj radhe, tha nuk gabojme. Arini të perceptoni sa shumë qokolata që janë. Plus me lu makarona. Këti, ku dojve... Prito të shofë gruaja të tutat. Ajde, hajde, po i bërë stylish. Se ja ke vjedhur gjiboksin kushurit, s'kuptova? Se kam vjedhur, më thjesht... Se ke vjedhur... Dhe zhvetja. Nuk i thash ja. A, okej, okay. Po vishemi, sepse po me vjen një mik. Një mik të cilin ju njifni. Ta nuk më lenë të bëj video, nuk ekziston respekt në këtë shpi. Branda, kështu që... Par. Dhe erdhën të ismet që rendë qehu që shikoni sa bukur që e kanë bërë gjithi me dritka. Gestinjo Izonhaus. Izonhaus. Qin qin. Qin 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 arda. Po, shtëpi edhe të shohëm kush në ka erdhur këto në orën 12 të natës të në bëj vizitë. Neve nuk deshim fare që të vinte të rinte këtu, po a i thoshte jo unë do vi. E ne i thoshim jo. Gazi më fale, se. Ba, të kemi apur të shishe verë, po ti bej sigur si ishin këtu fare. Nuk e di se nuk ishin për shëndetin të ndë nuk i kemi pirë. Qar ishin verë? Ato që hapëm? Ishin verë apo? Ah, uthull, okej. Verë, po ishin transformu në uthull. Ah! Djekse! Dhe djekse, drejshit ahaj. Të pas kalem buri vetë, eh? Ka më mirë, qëtësi
Opa. Ashtu ë? Super dis të ka bërë. Ashtu, ashtu, ë, e mirë pra. Çuna, natën e mirë. T'ja kaloni bukur. Natën e mirë. Vazhdojmë se të bësh kukucin. A, drita e kuzhinës hapur. Are, babka, mos isha unë këtu. Ja, shush shpia. Ja, aty që fusëm drogën, çajnë e mali. Se, tham, çaj dejtis ekziston. Ku po shkën? Pim kafe, edhe në banjë. Erdi momenti, ragazzi. Moqaj, moqaj. Zonja dhe të trejnër së të vini në raportit për Polonës. Qaftoti! Buri vajti të paguaj parkimin të ni. Edhe koha e mrekullueshme si gjithmonë. E, sa mani ishin? 28. Kaza dolce kaza. Bugaçe i tij. Na soli Klinti në mëngjes, bugaçe nga Elbasanit, se kishim kaq ditë aty që se kishim ngrënë. Nuk u ndaluam në McDonald's siç bëjmë gjithmonë, e dohajm diçka shumë më të mirë. Keni ngrënë ndonjëherë juve bugaçe? Ju që sjeni të Elbasanit, po them. I pëlqen shumë e babit. Ash gjithë liçi e lagur, nuk e di, ishte duke rënë shi kur e transportuan apo i lan aty në shi edhe pak vet. Presoj mos ketë bërë dëm me brenda. Nuk jam lagur robot. E tani mas e kapëm me qik veten, për i të marrë lushon. Grue dhe vish? Të vish, grue. Dhe të bëj pytjen, për të dash 200 euro, që të bash? O të nga ime bukur, ku su këthe në spitë më mbush mua plot me lesh tani? Ku shka batën këtu? La i ma gjema. Mirë më njës nga dita tjetër. Këtu ishin vrindësire madhe, do bjerë bore që sigurt, janë minus një gradi ashtë. Kam veshur tutat e borit, se bara partë jam për të futur e të lartë, edhe këto më mbajnë ngrocë ashtë akull. Edhe më të fillojmë të rrugullojmë pa valigjen, të mbledhëm shtëpin, se kur mbledhë shtëpin, ndihem se kur fillojmë mbledhë edhe jetën. Tu kam lavatëri që unë për të vetë, sa të doni, po nxejmë gjërat të gjitha. Tu e mbusha, këtu nuk mbyllet edhe kam e në banjë të tjera. E shbere paltoja për të larë. Se e fshiva edhe rrugët e Tiranës ma të palton, si do mos dhe dytë të fundit që binte shi. Nuk po hap vitaminin C re, që e shikon e vjetra deri këtu ka pak fare akoma, po do e mbaroj një. Dhe ve këta mbrapa, ta kem si rezervë. Mora veten që u lava, dit, kishim rrugë dje, nuk arrita të lajmë, sot që u zëva, ndrova qërë qafet që fjetëm, edhe u lava, nuk po duroj e dhëtë me vete. Ndërkoj Leana, i kënë sot nga Shqipëria. Po vetë tonikun që i thash da ta provoj, po vendosi njeri të blerë këtë tonikun. Duhet të dini që atë dit që dhe përdorni nuk të keni venas vitamin C as retinol. Just saying, që mos gëpoj njeri, edhe i fute një retinol sifrë, pas të më thot, opa, Angela, ti kështë fajnë që nuk në lajmërove parë. Leva trupin me kremin e Victoria Secret, edhe shë aty të regoj sa dzica kanë gjellur të dora. Ma nuk shyshe një ditë të ashtore. Kalesh, që tani, ka me Curtin Banks, edhe mirë në Shqiprimi stilovi Eni, që nuk i stilova vetë. Por, tani duhet i stiloj vetë, edhe do mundojmë që ati bejsim i bënd të Eni. Praktikish, i bënd të thjesht me tharse, e mi krifte për nga lartë këshu. Qastrene, të gjitha këto mundem të përdorë, nuk e kam fare me tharsen. Shofëm tani që do ndrejqëm. Këta anën e bera pak më mirë se sa këta. Tani e bera më mirë. Dhe pesh njerë, mirë, dy keqë, edhe këshu, mëso është pastaj. Floku të bënd tjetër njeri, floku rrugulluar. Nuk ke nevoj t'i eshi lyrë, po floku... Edhe më ndosh shumë vetëm këto. U mbaj dhe gjithë këto, edhe këto. Sa i kisha pastruar edhe banjën, këshu që... Mua. Unë nuk isha dal fare sot jashtë. Oh, u thava, aty të regon borë në makinë, shef. E, pash, rjetë mirë në shpi në këto moment, he? Punofsha, gjithë jetë nga shpia, zot, punofsha.
Kam rrobat edhe erdhëm të pim një kafe, një cappuccino di soja. Un cappuccino në Shqipëri nuk e parapin, se nuk njohun vende që bëjnë të mirë, se nuk e se në gjithë Shqipëri nuk bëhet cappuccino i mirë. Pim shumë macchiato që nuk mund t'i thuash më qum soja, se dyqanet e lagjës që shkojmë ne të shohin keq po i the soja, thënë çfarë është kjo. Kështu që kam pirë me laktozë kaq kohë, se pija vetëm espresso. Edhe më mungonte cappuccino, sot në mëngjes nuk isha në shtëpi. Shumësh, kështu që nuk e pi as në mëngjes. Edhe tani që erdhi Klajdi, thash, hajde ikëm të dy çka ta bëjmë të pijë një kafe, po mos rri vet. Nuk fale fare sot, a? Baftohet sot me këtë. Erdhëm të marrëm edhe do një supë. Përsëri, mbritë nervat. Shikoni këtu, tre qeska, jo kush e di çfarë, 70 euro. Mban ding këtu një nerv. Është më mirë mos shkoj në supermarket e mos i di çmimet. Më mirë ti izolohem nga bota e mos di çfarë po ndodh aty jashtë. Makarona kishin dalë me 0.90 centë se lunga. Integralet janë edhe më të shtrenta se normalet, kështu që kur i gjej me skont e marrëm, por nuk kishim qese me vete. Morëm dy e tham të rikthehemi të marrëm edhe të tjera. Kajdi mori ka me xuka. Më kishte munguar më në fund të ha penë me pesto rosso. O zot, mund të ha gjithë ditë. Të nuk arrini të kuptoni sa e mirë është, çka ka ndodhur aty lart. Është pis tavani. Brokoli edhe lule lakër, domatka. Mora këto qoftë këtë qenë me verdura. Qumësht, soja. U na vuren edhe këto gjërat. Jam e sigurt që nuk do fitojmë përsëri asgjë. Qumshi normal për burin, ca Pringles, buk, kastraveca, portokalla edhe karotë bërë kështu, cop cop. Duke mbledhur edhe duke ju thënë që çdo herë që kthehem në Itali nga një vend jashtë shtetit, sidomos një vend i madh, nga një qytet i madh, e filloj të bjen depresion. Janë ato efektet që lenë popullësia e tepërt. Thesh këtu, një vend si ky ku jetoj una, detyrimisht 2-3 ditët e para janë depresion puro për trurin tënd. Nuk arrin dot ta përballoj sistemi jot nervor që jeton këtu. Hey Google, kolega ti al mio Bluetooth. Basë njave që ushqyën vetë me suflaqe, erdhur moment, të vazhdojmë ato që kishim filluar. MacBook Air, falin MacBook. Ate, po ta fitoj ate, po iPad. Sa duhet jenë një loj? Tre, supozoj, e? Gjdo vit këshu me ese lungan, gritës unë këtu, me shpresën. Nuk fituam as edhe një gjerë. Qarë, nuk duhet thujem ta një tradicionin e, po nuk fitove njerë, atërën s'do fitosh as edhe një herë. Basë ka të bedhe kë pozitivitet im me këta pjesë. Një lodër të re. E ke nga dieksit e ke këta luskacen. E diku këtu ka erdhur ora që ta mbyllëm edhe këtë vlogun. Jam e sigurt që kam aq shumë filmime sa mund ta bëj edhe 2 orë vlog, por jo, nuk dua t'ju lodh. Na u mbush zemra me eksperjenca e dashuri. Shpresoj t'ja u kem transmetuar sado pak. Diku këtu do ju le edhe neve të shihemi si gjithmonë te video radhës. Mua. Si ulur aty ashtu si krushkë.